shëndetje të dashur fëmijë. Sot do të njihemi me shkronjën C. C e madhe e shtypit dhe C e vogël e shtypit. Grafiku i saj mund të jetë i thjeshtë për ju sepse mund ta njihni dhe nga gjuhë të tjera që dini. Veç kujdes të gjuhën shqipe, pra kujdes shqiptimin e saj. Pra, është shkronja C, pra kujdes në shqiptimin e fjalëve që kanë shkronjën C. Ja shohim nga figura, pra një fjalë e cila fillon me shkronjën C. Kemi cirku. Le të mendojmë dhe ne së bashku me mësuesen fjalë në gjuhën shqipe që fillojnë me shkronjën C ose në trup kanë shkronjën C. Mace, cicërim, tullumbace, këpuc, e fjalë të tjera që mund të mendojmë dhe të gjejmë. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen fjalët, kemi tek teksti dhe më pas do t'i përsërisme o t'i diskutojmë dhe së bashku. Mitrovica, Gucia, Pogradeci, Rahoveci, Bozovca. E të përsërisim së bashku me mësuesen, pra, ne po njemi me shkronjën C, por në mësuesen dhe fjalë dhe emra, qytetesh, vëndesh, që kanë në trupin e tyre, pra, këtë shkronjën C. Duke parë dhe figurat, pra, Mitrovica. Mitrovica është një qytet në Kosovë. Gucia. Gucia është qytet në Malin e Zi. Pogradeci, likeni Pogradecit, është qytet në Shqipëri. Rahoveci, pra kemi dhe figurët, është qytet në Kosovë. Dhe nga figura në fund kemi një fshat në Maqedoninë e Veriut, pra që ndodhi në Maqedoninë e Veriut, Bozovca. Pra përveç se mësojmë shkronjën, ne njihemi dhe me emra qytetesh, vëndesh në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, në Malin e Zi, të cilat kanë shkronjën C. Le të rrethojmë të gjejmë shkronjën C tek fjalët e kushtrimit 1. Mësuesja po i lexon, ju do t'i rrethoni, do të numëroni sa shkronja C të madhe të shtypit ose C të vogël të shtypit do të gjeni. Pra, le të fillojmë së bashku me mësuese. Kemi fjalën në fillim fjalën cicërim, fjala cicërim ka dy shkronja C, pra ka dy C. Atëherë le rrethojmë edhe shkronjën C tjetër, pra fillon dhe ka edhe në trup shkronjën C. Fjala Mitrovic, që ka në trup shkronjën C, e pam edhe lart kur e lexuam tek figurat. Vjollca, rrethojmë shkronjën C, e kështu mësuesja po lexon dhe ju gjeni dhe rrethoni pra shkronjën C. Cirk, Guci, Curile, Ciap, Rahovec, Qukal, Këpuc, Pogradec, Genci, Mace, Bozovc dhe Florenca. Çfarë vumre? Këtu kemi disa fjalë që janë shkruar me shkronjën e madhe të shtypit. Ja t'i shohim me mësuesen. Kemi fjalën Mitrovic, Guci, Rahovec, Pogradec dhe Bozovc. Kemi pam edhe larë, pra emrat e vëndeve, të qyteteve, i shkruajmë i shkronjë të madhe. Ju mund t'i keni mësuar t'i dini edhe në gjuhën e vëndit ku jetoni, pra edhe në gjuhën shqipe, emrat e vëndeve, të qyteteve, i shkruajmë i shkronjë të madhe. Gjithashtu kemi dhe fjallën curil, curil është një shkruajmë i shkronjë të madhe të shtypit, se është emër një plajë, një zone, pra në qytetin e Durrësit. Kemi fjallën cukal, është shkruar me shkronjë të madhe se është emër mali që ndodhet në Shqipëri. Gjithashtu kemi dhe fjalën Vjollca dhe Florenca që fillojnë me shkronjë të madhe sepse janë emra njerëzish. Tek ushtrimi 2. Duke parë figurat, fillan na ndihmojnë nëse kemi fjalë që nuk ua dim kuptimin, në fillim do të plotësojmë me shkronjën C të madhe të shtypit dhe më pas poshtë me shkronjën C të vogël të shtypit. Atëherë, duke i plotësuar, na formohen fjalët. Ti lexojmë së bashku me mësuese, mace, tullumbace, këpucë dhe fjala cirk. Mësuesja po i lexon dhe të shohim çfarë do të mësojmë sot pra në gjuhën shqipe. Nga është ai? Ai është nga Rahoveci. Pra, le të shohim pak të fjalën me ngjyrë të kuqe nga. Sot të gjuhën shqipe do të ushtrohemi të bëjmë pyetje ku ne duam të dimë për dikë se nga është, pra nga vjen, nga cili qytet, nga është. Atëherë themi nga është ai? Ai është nga Rahoveci. Po në gjuhën e vendit, në shkollë ku, në vendin ku jetoni, si pyesni për dikë, për të ditur se nga vjen, dhe krahasoheni pra me pyetjen që bëjmë dhe në gjuhën shqipe.
Le të ushtrohemi, të vazhdojmë të përgjigjemi pyetjeve tek teksti, duke ushtruar pra me këtë fjalën nga, duke u përgjigjur me fjali të plota. Nga është ajo? Ajo është nga Pogradeci, ajo është nga Prishtina. Nga jeti? Nga jeti? Unë jam nga Tirana, unë jam nga Durrësi, unë jam nga Prizreni. Kështu me radhë mund të ushtrojmë dhe ne të bëjmë pyetje përgjigje, duke përdoru pra këtë fjallën nga. Të ushtrojmë dhe ne në të folur pra me këtë fjallën nga, që po mësojmë sot të bëjmë pyetje. Nga është Genci? Genci është nga Gucia. Nga është Vjollca? Vjollca është nga Bozovca, nga Rahoveci, nga Prishtina, nga Tirana, e kështu me radhë mund të japim pyetje, mund të japim përgjigje të ndryshme. Pra, ne sot në gjuhën shqipe po ushtrohemi të bëjmë pyetje me këtë fjalën nga, kur duam të dim se nga është dikush, pra nga vjen. Ju më thash, mësuesja mund ta krahasoni dhe me pyetjen, të shikoni me pyetjen në vendin ku jetoni, pra në shkollë, cilën pyetje keni mësuar për dikë se nga vjen. Të dëgjojmë së bashku me mësuesen vjeshtën që kemi tek libri dhe më pas do ta lexojmë. Cok e cok me një gjilpër, qep, ildis edhe qëndis. Me ca copa i kam bërë, roba, kukullës lastic. Në një cep, luaj me të, i mësoj dhe abëcë. Te dritarja, cinza miu, dë gjonë cënë, e bën ciu ciu. A ju pëlqeu vjeshta? Ja të lexojmë së bashku me mësuesen. Kujdes se shkriptimi pra i shkronjës C, që po mësojmë sot. Cëk e cëk me një gjilpër, qep, ildis edhe qëndis. Me ca copa i kam bërë, roba kukullës lastic. Në një cep luaj me të, i mësoj dhe abc. Te dritarja cinca miu, dëgjon cën e bën ciu ciu. Kemi këtë fjallën ildis, pra, e dinis, pra, qëfar kuptimi ka fjalla ildis, qep, ildis dhe qëndis. Fjalla ildis e përdorim, pra, kur qepim me gjilpër, me fill, me pe, pra, më trash, kur e bëjmë gati robat, pra, për t'i qepur. Edhe këtu vajza, po bëjmë gati robat e kukullës. Ju mund t'a mësoni, pra, vjeshën për mandash. Qëfar mësuam sot e shkronja ca? Shkronja C futet në grupin e bashkëtingëlloreve. Kujdes, mos ta ngatrojmë shkronjë të tjera në gjuhë të tjera që ju dini, që ka ndryshon pra nga shqiptimi. Mësuam dhe shumë fjalë që kanë shkronjën C, fillon ose kanë në trupin e tyre shkronjën C, u njohëm dhe me emra qytetesh, vendesh në Shqipëri, Kosovë, Maqedoninë e Veriut, në Malin e Zi, që kanë në trup shkronjën C. Mësuam pra dhe fjalë të tjera, pasuruam dhe ne fjalorin me shumë fjalë të tjera që kanë shkronjën C. Te pjesa e gramatikës u shtruam, mësuam sot të pyesim me këtë fjalën nga, dhe ta mund ta krahasoni pra dhe me pyetjen që bëni pra në gjuhën e vendit ku jetoni, dhe sot pra në gjuhën shqipe për të pyetur dikë se nga vjen, pra ne pyesim nga është ai, nga është ajo, nga je ti, dhe në fund të gjuam dhe vjershën të këtë libri dhe ju më ta mësoni përmandësh. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.